përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ të lajmeve të nderuar miq të TV-së Cegranit. Ju njohim me titujt kryesor. Ensar Sinani nga Cegrani diplomon në Kairo. Vjojn punimet për ndërtimin e tribunës së re në stadiumin e qytetit. 5 shtetase të Shqipërisë janë arrestuar në një restorant në Tetov. Skandali me tekstet shkollore në Maqedoni. Më gjërësisht me titujt të tjerë dhe me lajme nga vendi. Na ndiqni. Kompani danese, tani më edhe në Tetov, përfaqësues për mbar Ballkanin, ju ofron pjesë të automjetit të markës BMW, si dhe materiale harxhuese, vajra, acide, ujëra, ripë, disqe, etj. Etj. Schmidtmann, me përsipër edhe porosi si pas nevojës së konsumatorit. Schmidtmann ofron korektësi, saktësi, cilësi dhe shërbime në nivel të lartë. Schmidtmann, e gjeni rrugës regionale, Tetov, Zhelin. Schmidtmann, zgjidhje optimale për automjetet BMW. Super aksion fundjavë në Carrefour nga 14 deri më 16 nëntor. Pashtet Targeta me një sulfalas 39 denar, banane 1 kg 52 denar, djathi përzier zdravje Radovo 261 denar, bioaktiv 5 kg Ornel Falas 299 denar, fshes elektrike Carrefour Home me filter HEPA 2555 denar. Carrefour, knaqësia të blesh më lirë. Ensar Sinani nga fshati Cegran ka diplomuar në Fakultetin e Shëriatit dhe Ligjit, pra juridikun Islam Katedra e Fikhut Islam në Universitetin e Ezherit në Kairo të Egjiptit. Karakteristike e diplomimit të Ensarit është se ka përfunduar për 4 vjetë 2010-2014 pa humbur asnjë vit me vlerësim të përgjithshëm, shumë të mirë 80% nga mesatarja e pikëve që ndodhë rallë që një student shqiptar të ketë përfunduar me këtë vlerësim edhe pse mos njohja e gjuhës arabe ka qenë penges për të. Falenderimi i takon Allahut Gjeleshanuhu, që me mirësin e ti u amundëson në robërve të dobët si unë realizimin e andrave të tyre. Dashtë të zoti që ky të mos jetë caku, por piknisja një jete në shërbim të fesë së ti, thot Ensar Sinani. Në stadiumin e qytetit në Gostivar janë duke vijuar punimet rreth ndërtimit të tribunës së re, e cila planifikohet të ketë rreth 2000 ulse. Ndërtimi bëhet konform standardeve të kërkuara nga Federata e Futbollit të Maqedonisë, të kërkuara për klubin futbolistik të Gostivarit, si një nga kushtet për të garuar në ligën e dytë të futbollit të Maqedonisë, si para pregatite për inkuadrim në ligën e parë republikane. Investimi vjen nga komuna e Gostivarit, kurse në kuadër të tribunës do të ndërtohen edhe hapësirat e zhveshtoreve për lojtarët. Fillimisht me mbështetje nga komuna e Gostivarit u intervenua edhe në fushën e gjelbër, ndërsa investime pritet të ketë edhe në periudhën në vazhdim, si në tribunën tjetër, ashtu edhe në infrastrukturën e ngelur të stadiumit. 5 shtetase të Republikës së Shqipërisë të moshës 18 deri në 30 vjet janë arrestuar mbrëm rreth orës 2 pas mesnatë në objektin hotelerik Lovec në Tetov, gjatë kontrollit policor. Siç kumtoi sot Ministria e Punëve të Brendshme, shtetaset e Shqipërisë ishin të punësuara të paligjshme në Lovec, i lokuar në autostradën Tetov-Gostivar. Ato u arrestuan edhe pas dokumentimit të plotë dhe zbardhjes së rastit, do të jepen parashtresa të duhura. Nxënësit në Maqedoni vazhdojnë të mësojnë me tekste shkollore me përmbajtje skandaloze.
Së fundi një skandal është hasur në librin e historisë, nga I cili mësojnë nxënësit e vitit të parë në shkollat e mesme. Në përmbajtjen e këtij teksti, fiset ilire paraqiten si fise maqedonase. Shtrembërimi I tillë I fakteve ka ndodhur edhe përkundër faktit që 2 nga 5 autorët e tekstit janë historian shqiptar. Por ky nuk është skandali I parë me tekstet shkollore në Maqedoni. Në një lidhje me Skype në revistën televizive të mbrëmjes, foli Abdilaqim Ademi, ministër I arsimit në Maqedoni. Zoti Ademi tha se deri në fund të këtij viti pritet të miratohet një ligj I ri, I cili do t'u jepte fund një herë e mirë këtyre skandaleve. Deputeti I VMRO-s, DPMNE-s Aleksandër Nikolovski fton nxënësit maqedonas që ta mësojnë gjuhën shqipe. Sipas tij, mosnjohja e gjuhës shqipe dhe gjuhëve të fqinjve nga ana e maqedonasve paraqet një handicap në tregun e punës për vetë maqedonasit. Sipas tij, për dallim nga maqedonasit, shqiptarët janë në avantazh pasi përveç gjuhës shqipe njohin edhe gjuhën maqedonase dhe gjuhë të huaja. Regjistrohuni shqipen, greqishten ose turqishten. Do të duhet në jetë, më mirë të mësoni shqip, greqisht ose turqisht, se sa të shpërnguleni nga vendi dhe do të duhet të mësoni suedisht, ose do të duhet të mësoni gjuhën norvegjeze dhe të jeni mira kilometra larg nga shtëpia, deklaroi deputeti I VMRO DPMNE-s Aleksandër Nikolovski. Veç njohjes së gjuhës shqipe, Nikolovski vlerëson se nxënësit nga bashkësitë ndryshme etnike duhet të njihen edhe të respektohen mes veti. Mirë po nxënësit kërkojnë që politikanët të jenë shembull për bashkëtesë dhe jo të japin deklarata që nuk I respektojnë as vetë. Na thonë se duhet të bëjmë shumë, por asnjë nga të rriturit nuk përpiqet ta bëjnë hapin e parë dhe të jenë shembull për ne, u shpreh një nxënëse. Pajtohem se të rriturit, posaçërisht politikanët, duhet të përdorin në gjuhën që I bashkon dhe jo që përçan, por mos e nënçmoni rolin dhe forcën tuaj ndaj gjithë kësaj, tha deputetja e BDI-s Nora Haliti. Lideri I opozitës Zoran Zaev ka paralajmëruar me bujë se ka në dorë fakte që do ta detyronin kreun e qeverisë që të japë dorëheqje të menjëhershme. Por kreu I LSDM-s ka deklaruar se publikimi I këtyre skandaleve do të dëmtonte rënd imazhin e vendit. Ekspertët e intervistuar nga Europa e Lirë kanë deklaruar se një situatë e tillë I ngjan një lojë ping-pongu, kur kundërshtari mundohet që sa më shpejt dhe sa më lehtë ta hedhë topin në fushën e kundërshtarit. Nëse faktet e opozitës nuk janë aq të forta sa trumbetohen, atëherë ka mundësi që ato t'i kthehen bumerang partisë opozitare. Analistët përgjegjësisht mendojnë se është e vështirë që të ketë sukses një strategji e tillë, aq më shumë kur përvoja ka treguar se kryeministri ka mundësi të amortizojë presionin, siç ndodhi me skandalin e përfolur nga opozita rreth privatizimit të Macedonia Banka. Analisti politik Ismet Ramadani ka deklaruar se nuk beson se Zaev është aq naiv sa të jap deklaratë të tillë, duke mos pasur fakte të forta. Me siguri diçka do të ketë, por nuk jam I sigurt nëse ajo bombë sa do të ketë efekt, pasi qeveria di se si ta realizoj atë dhe nëse vjen deri te ndonjë proces gjyqësor, ka thënë Ramadani. Ndërsa analisti tjetër Zdravko Zavevski deklaron se gjatë shkëmbimit të argumenteve duhet ketë kujdes që të mos jepet ndonjë deklaratë që pala e kundër të mund ta shfrytëzojë për qëllime të veta. Një vajzë 15 vjeçare nga Maqedonia e cila duhet të ekstradohet nga Suedia para 2 muajve më nuk është kontabile. Vajza plotësisht ka ndaluar të hajë dhe tani merr ushqim përmes sondës. Gjendja apatike e vajzës është përkësuar në mënyrë drastike, pasi ajo dhe familja e saj nga ana e entit suedez për migrim morën përgjigje negative dhe vendim për ekstradim në Maqedoni. Kërkesa për azil e familjes së përmendur u refuzua 3 herë në instanca të ndryshme. Mjeku Johan Blivik, I cili punon me azil kërkues në rajonin e Kars Kruna, ku gjendet edhe familja nga Maqedonia, në intervistë për radion suedeze thot se çdo muaj dërgon shumë certifikata deri te enti suedez për migrim në lidhje me fëmijë, të cilët I nënshtrojnë rrezikeve serioze për prishjen e gjendjes shëndetësore. Arsyeja për këtë është shpesh refuzimi I kërkesave për azil dhe vendimi për ekstradim, thot Johan Blivik.
kam një vizion për vendin tim, ku sistemi të jetë për njerëzit dhe për pushtetin, prandaj dua të sjell një ndryshim për Shqipërinë. Kështu është shprehur kryeministri Edi Rama gjatë fjalës që mbajti në samitin Creative Time, që u zhvillua në Suedi, ku ndau me të pranishmit vizionin e tij për politikën dhe artin, si dhe ndryshimet që kërkon të sjell në Shqipëri. Duke folur si një artist dhe si lider politik i Shqipërisë, kryeministri Rama bëri një krahasim mes dy pasioneve të tij, pikturës dhe politikës, duke vënë theksin në të përbashkëtat që ata kanë. Dhe në këtë drejtim Rama nënvizoi se është vizioni që ai ka për Shqipërinë dhe që e shtyn të shpallë luftë korrupsionit. Kam kaluar një kohë të gjatë në Paris, duke u marrë në fushë të pikturës dhe u futa më pas politikës dhe ku angazhova në pjesën më të madhe të kohës. Kam dashur gjithnjë të ofroj politikën dhe pikturën. Kam dashur luftën kundër korrupsionit, pasi e konsideroj si një çështje mjaft e rëndësishme. Sigurisht që ka qenë një periudhë ku sistemi funksiononte për pushtetin, jo për njerëzit, prandaj kam dashur të sjell një ndryshim për vendin tim, u shpreh Rama. Në Kosovë hynë sot në fuqi marrëveshje për hapjen e pikalimeve të reja kufitare që do të shfryzohen për kalim tranzit në Serbi për në vende të tjera. Njoftimi u bë një ditë më parë dhe nga zëvend kryeministra Edita Tahiri, kjo vjen si rezultati i takimeve që ka zhvilluar në Bruksel. Zëvendës kryeministra në detyrë ka njoftuar zyra e shtypit e Tahirit, pikat e reja të kalimit do të jenë në Sid me Serbisë dhe Kroacisë, Kalebia me Serbisë dhe Hungarisë, Gradina me Serbisë dhe Bullgarisë, Preševa me Serbisë dhe Maqedonisë, si dhe aeroportit të Nishit. Vulkani që ka shpërthyer në Havajsë më 27 qershor po vazhdon të përhapet duke shndëruar bukuritë e këtij vendi në ferr. Vulkani me temperaturë afër 2000 që ka udhëtuar rreth 13 milje që nga 27 qershori po shkrin gurin, shtëpit, rrugët, varrezat, gardhin metalik, çdo gjë që i del përpara. Kryeministri turk Ahmet Davutoglu, nësot në samitin e G20, i cili mbahet në Australi, ka kritikuar strukturën e Këshillit të Sigurisë të OKB-s, duke thënë se ajo i përjashton kombet e tjera. Ajo që na nevojitet sot në sistemin ndërkombëtar dhe sundimin ndërkombëtar është përfshirja në çdo aspekt, sepse pa përfshirje nuk ka legitimitet. Problemi i OKB-s sot është se asambleja e përgjithshme është gjithpërfshirëse, por kjo nuk vlen për Këshillin e Sigurimit në kuptimin e dhënjes së statusit të veçantë për vendet e caktuara, tha Ahmet Davutoglu, kryeminist i Turqisë, duke ju drejtuar sot pjesëmarrësve në samitin e G20, i cili mbahet në Australi. Pas takimit të udhëheqësisë së samitit, i cili do të mbahet më 15 dhe 16 nëntor, Turqia zyrtarisht do të marrë kryesimin më 1 dhjetor. Gjatë presidencës sonë, ne duam që të jemi zëri i të gjithë njerëzve dhe të përpilojmë agendën si pas të cilës, ne duam të krijojmë një mirë kuptim në mes vendet të varfra dhe vendeve të G20-s, tha kryeministri i Turqisë.
vazhduar me edicionin informativ të lajmeve të ndëruar teleshikues të TV Cegranit Media. Faleminderit që na ndoqët. Miru pafshim nesër në po të njëjtën orë. Natë të mirë.